Përshëndetje, mirësejrë të sërish në kanalin tim. Sot do kemi një video të re për ju, si që keni parë dhe nga titulli, kemi një vlog, do ju marë gjithë ditë me vetëm. Në fakt, unë nuk e kam Nikon sot, ka ikur në plajsh, sepse koha është shumë e bukur, ka ikur me qunat. Unë jam me Federikën, jam me gocën e tezës, që doja u prezentoj pas pak, edhe do dalim sot të dyja, nuk është se kemi bërë një plan ku do ikim, por që do të zbulojmë gradualisht të bashku. Unë në fakt nuk është se kam shumë që jam zgjuar, kam bërë pak make-up, si që duket në kamera, edhe do hamë mëngjesin, edhe pastaj do dalim. Që do ju marrë me vete sigurisht, do shihemi pas pak. Atëherë, për mëngjes kemi vendosur që të hamë kos, edhe do hidh edhe musli, janë këto, me fruta pylli. Kështu që kur përtoj që të bëjnë një mëngjes të shëndetshëm, mund të ha shpejt e shpejt këto. Por që edhe musli është shumë i shëndetshëm. Atëherë, tani do konsumoj mëngjesin. Do ham shpejt e shpejt që të dalim, se ka shkuar edhe pak vonë. Do të thonë, nuk është shumë vonë, ora është 11:20, por që s'kemi bir akoma kafe në mëngjesit për këtë arsye. Dollëm më në fund, sepse nuk po vendosnim dot ku të shkonim. Federika thoshte ikim këtu te lagja, unë thosha njëherë ikim diku tjetër, pastaj po prapërfunduam këtu te lagja, sepse arsyeja Federika që ne nuk donim të ikim diku tjetër, që po vërtonim. Po, është shumë vap edhe nuk ke fushi të lëvizësh fare. Mua mundësisht më fleshe gjumë akoma, po si përfundim vendosëm të dalim të pim një kafe njerë, sepse kemi birë akoma. Kështu, tani akoma nuk e kemi vendosur tamam ku do ikim ta pim, por që kemi zbritur këtu në lagje, edhe do zgjidhim ndonjë lokal këtu ku të pim kafen të paktën, sa të na dalë gjumi. Tani neve sa mbaruam të pirë kafen, edhe unë kisha shumë qejf të vija këtu tek ato të përdorura që janë tek pallati me Shigjeta, nuk kam ardhur asnjëherë, është hera e parë. Edhe në fakt po mendonim që mos ishte mbyllur, se është dhe pak vonë, por që janë hapur dhe do shikojmë nëse gjejmë diçka, do ju tregoj patjetër më vonë. Edhe është shumë vapa. Edhe këto sytë mezi po i mbaj hapur. Dëshmëm aksident me një me biçikletë. Edhe sytë mezi po i mbaj hapur, është shumë diell i fortë, kam harruar dhe syzet në shtëpi. Kështu që po ikim një herë atje të shikojmë çfarë mund të ketë, edhe do shikojemi pas pak. Në fakt këtu është shumë zhurëm, po sa po ulëm për të ngrënë diçka, kemi ardhur te një sole. Edhe jemi lodhur tmerrsisht shumë, atje e këtë përdorurat, ishte hera parë dhe fundit besoj nuk të shkojmë. Kemi lodhur shumë, se ishte dhe shumë vapë. Kështu që shikojmë çfarë do porosisim ndonjë gjë për të ngrënë tani. Shpresoj të dëgjohem. Do pizza për sanduicha, që të marrë? Së të dy. Atëherë, kjo është sanduicha që mora unë. Me bacon. Po ti, Federika? Me prosciutto perime. Po. Prosciutto perime. Okej, duke shumë të mirë edhe kola, na bëf të mirë. Atëherë, neve sa po erdhëm në shtëpi, edhe si që thash më përpara, eksperienca ime tek të përdorurat nuk shkoi fare mirë. Nuk është se u ndiva mirë për faktin se ishte edhe shumë vap, ndoshta dhe prandaj edhe nuk gjeta asnjë gjë, edhe kjo gjë më acaroi, sepse shikoja disa njerëz aty që dilin me shumë qese, edhe unë mezi gjeta vetëm këtë. Edhe këtë e kisha me dy mendje në fakt, por që Federika më thoshte merre. Ishte ky fundi, që duket shumë sport, pa kam një identik si ky me këtë lloj cope, por që është më i trash edhe më serioz, më përdimër do thoja, për vjesht. Ndërsa ky është më i holl, është shumë cope holl, besoj se duket, edhe është goxha sportiv që mund ta vesh edhe me atlete. Duket goxha i lezetshëm.
më pëlqeu. Edhe e mora 500 lek. Po, e kam bler vetëm 500 lek dhe ishte vetëm një gjë që gjeta, asnjë gjë tjetër. Siç e paçi isha te marketi pak më përpara, do ju tregoj çfarë mora, disa gjëra shumë të vogla sepse në videon pas kësaj që po shikoni tani, do bëjmë një video tjetër që do na hyjë në punë këto produkte që un kam bler. Atëherë kam gjetë këtë patatinë, Doritos. Një akullore të vogël. Po i lëftu ndërko. Një çokoladë Mars. Edhe tjetër mora një vudi të vogël. Edhe do shikojmë çfarë do bëjmë, por që nuk po ju zbuloj diçka tani, që ta shikoni në videon pasardhëse. Edhe diçka tjetër që morëm ishte lule shtrydhe dhe sigurisht që nuk do të mungoni të preferuarat e mia. Dhe janë kumbullat e sheqerit, që e di që në krahinën tuaj keni emra të ndryshëm për këto kumbulla, por që ne kështu i themi dhe nuk mund ta ndryshoj kumbullat e sheqerit, që janë super të mira. Këto ishin gjërat që unë bleva pak më përpara dhe tani do laj disa kumbulla sheqeri që ti ham, por unë në fakt kam shumë qef ti ham me krip, nuk e din qofse ju i keni provuar, Federica nuk i kishte provuar asnjëherë dhe tani do eksperimentojmë pak, nuk e din nëse do t'i pëlqejnë. Kumbullat e sheqerit me krip, me qëse se kishe provuar asë njëherë. Oke, okay, ishte hera për që i provoja, së mundi me që ishte në një gjua, për që e shishme. Nuk të provoj për të rrit. Shumë. Ma do të qenë shumë janë shumë të mira. Ne tani po dalim të pim një kafe, edhe erdi edhe Niko nga plazhi. Do ikim të pim kafin të Lagja edhe do shikojmë ndeshjen. Ku luan? Është finalja e Champions League. Finalja e Champions League. U zgjodhën fare, këtu është shumë e errësirë. Edhe kështu do vetë ta shikoj edhe unë nga halli, se nuk është se jam ndonjë tifoze në sport. Atëherë, siç e shikoni, u kthyem në shtëpi. Mbaroi ndeshja, ora është diku te 11:20 tani, të shkuar pak vonë, sepse duhet të flej nëse jam në punë. Që në mëngjes duhet në orën 9 duhet të jem në punë, kështu që do flej edhe kemi ardhur deri në fund të videos gjithashtu, para se të bëjmë mbylljen, sigurisht duhet të bëj përshëndetjen siç e bëj tani gjithmonë në fund të videove të mia, më është bërë rutinë. Unë sot do bëj 3 përshëndetje në fakt, më kanë ardhur shumë mesazhe dhe ju falenderoj pa fund të gjithëve që më keni komentuar, edhe vajzave, dhe do ju them që edhe ju që nuk ju kam përmendur në këtë video, sigurisht do ju përmend në videot në vazhdim, do kemi shumë video pa fund. Atëherë, siç ju thash që sot do bëj 3 përshëndetje, edhe vajza e parë që do përshëndes është Angelina Hasko, e dyta është Estrella Arapi dhe e treta është Labertina Batalli. Këto janë tre vajzat që i përshëndes pa fund, gjithashtu i përshëndes edhe të gjitha vajzat e tjera që më kishin komentuar dhe nuk mund t'ja u lexoja sot emrin, po sigurisht që do ja u lexoj në ditët e tjera në vazhdim kur të bëjmë videot e tjera. Kështu që nëse keni parë këtë video deri në fund, faleminderit që më ndoqët, mos harroni të më bëni like edhe subscribe si gjithmonë, edhe do të takojmë tek video radhës.